E kom një lush ka tjenë klinë që po mpret me lidh live. E ka emrin Shoha, Shoha Thoshi, është definitivisht Shoha dhe Beatrisa jënë për mu, jënë matë mira që me cilat kom bashkëpunu në herë. Jënë fantastike. Zoj mirë se erdhe, Zoja Shoha, si e sot? Përshëndetje, Zotri Rab. Po ku je? Si je? Po ku je më shoh pas ke shku në klina, vo? Që erdha në klinën tonë të dashtën. Okej, okay. Nice. Edhe, po vazhdoj me që ndru ende këto. Qësh jeni? A jeni mirë? Se janë të na përshëndet. Okej. Okay. Edhe, për ndryshë rab, në klinë kë kanë ardhë gëgja do mërgjimtarë. I shala s'ke dyshu. Nuk e di nëse kom na full dikush prej tyne. Aha. Po te shohim. Hajde provojna. Ngom, Shoha, mbrapa ti e, ec tutje mbrapa ti e. Deri sa... është një lokal, lokali parë, ndoshta ka shku dikush me pina i kafe, na i go të rakin këtë mëngjes. Po thu me mëngjes me ndojla, hajde. Ta provojna, s'po di që më thonë. Kujdes, ta. Mirë më njësi, jemi live në frekuensë me Robin. Si jeni? Robert e t'fala, mas pari, mirë jena. Që shëni me disponim? Pa, i që, shka me thonë, që është të së vërë gjithë. Do këtë vetë sa keni pi kafe? Pu, edhe me agregat, ma. Pse, s'po keni rrë? Ja, ish nëll, ish pri shkeki. Pse, qa për ndonë? Shka dim gjohë, edhe me dit, isha bon vend. Sa po ju shqetësën kje pjesë? Bëll, po qa me bo, bëhët mirë. Po. A pjo pëlqen, a e kanë zbukuru klinën, për shosh që nga pak e pas kanë zbukuru, shtë a pjo pëlqen? Po e me kom që në dhonë pare dhe ma mirë u konë. Po mërgjim të artë ashtë që kanë artë, që shpido këtë atmosfera? Unë jam pëlec, për nëj pëlec, edhe nuk mirë në fërt mërë mërgjim të artë, mirë. Falja bardhit, falja bardhit. Hajde, falim derit, prashëm. Hajde, mirë është. Për shëndetje, zëtri. Jemi live nga ATV-ja, jemi live në frekuencë me Robin. E për cilë vazhdimisht. Robin, a? Edhe këta dhe Robin. Qaj kishe thonë Robin që tash? Robin është i shkëllqyrë, shumë i mirë, i kalojnë a një duar me të shumë mirë, edhe ti e sot jekon të nklinë një familje. Bravo. Për kështlindje të kom për cilë. Po. Qërë është i kuzë besnek i kemë? Shumë mirë jeni, mosu preshni, rreni qështu, gëzuar festat, në tonë dhe këtë Kosovës. Edhe ty gëzuar festat, të shola keni me festu gjithmonë me shëndet e me gjithat. Faleminderit shumë. Kaloshit në mirë. Jeni shumë të mirë jeni. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Qërë Italia, hajde, ndalën, qërë Italin, qërë Italin, poshë zotin, s'na nalën. I tutën se, ngom, Shoha dhe policia në klinjën pak ma të rep. Përshëndetje, jemi lajmë frekuensë me Robin. Si e sa? Shumë mirë. Me disponim? Shumë mirë. Të regam jetën në klinë këtu? Jo, jetën jashtë. Jetën jashtë, ku jetën? Në Gjermani. Edhe që so kjo? Sa i të kështë interesu me folë me ju? A keni rrimë, pyti, a keni rrimë? Hajde. A keni rrimë klinë, pyti? Përshëndetje, visë ndalo. Si jeni? Ma mirë si nako. Prej cilit vend keni orë? Po një ma për cërinë. Prej cërinët, edhe a ma mirë në cërinë hanë klinë. Mirë është atje një mihise se këtë. A po, a? Një mihise. Pse? Se jetë oma garantunë e këtës kursan s'ki garantunë. He, sët je, njëse dhe nuk je. Zdoj se në atje më mirë. A për qenë kjo atmosfera e fund vitit këtë klinë? Ma mirë o këtë, për fund vitit ma mirë o këtës të në hundë. O për me jetu, ma mirë është atje se këtë. Që është pretën familja këto? Shumë mirë si drita gjithë kushe pretë familje dhe familjeve dhe pretë. Dej me të shtatin, ja. Dej me të shtatin. Kjo raje, po shumë në barë fisa të mira, palme. Festov shë gjithë mund për shkak se kemi bloku rrugët. Palim derit. Shoha, për shë mërën se cili nalet, ta shë jubim sysh, kanë minis mos me të nalve që ajetu, e po mërën që farvenit bekum, ka mërën e ajo. Mërën e klina, në kanë të mirë, mërën e klina. Qërë do ishë londi? Qërë do ishë londi? Naluni. Nga, Shoha, thashtë dhe maherët nuk udzojna se policia e në pak matrat. Edhe Zvicra, këka gogja aktive. Shoha, keni pritu mu zgju sot, a keni pas rrima ju? A, përna përna, hajde, që në afera në robë. Hajde, living cafe. Ju heq, a, qa?
Përshëndetje. E pse na thert? Një pikë ani kofe. Ani po ulën. Ulë është lirë, valla. Qysh jeni sa? Mirë, mirë, mirë. Me disponim? Mirë shumë. Delicë është në pëse? Po ishë pëse, rrimë së pëkejëm. Se së pëkejëm. Pash kur së pëkejëni në rrimë, po vini së të në kohë. Po shka me bonë që është të përja bonë. A për bërë tasë në grotë? Jo, mërë qëfarë këtu për nëzëjëm, se të shpija së konë nëzëjët, eqë. A di një kështo shpesh si shusni me pikë? Po, dalëm ka e. Përshëndet mi shoha. Ashtu këpëlqen kjo atmosfera e fund vitit që u po. Mirë, mirë, shumë mirë, mirë, nuk është keqë. A kanë ardhë mërgjimtarë? Na kanë mrej promë, umë kanë mrej mu djemë. Edhe, qështë ishën djemë? Mirë, ishën pak rruga u ko pak e shtirë, po mirë, mirë. Sot këshën mungu djemë? Ko qa shumë? Nipat mesë. Njësat, nipat, ko qa shumë. Nëj dhurata, me siguri që po, se unë jam i vetëm shpej kreti kom jashtë. A ti ishën pruna i sena ju? Pa sigurisht dishka kanë. Po vinë për kanë më këthy shpet. Shpet se rrymë s'ka në gjojë. Për në orti këtu kur po vinë për këthyjen. Për ty e ka ndaj familjar prej? Ja, unë i kam jashtë kreti vetë, jom kom jashtë, po unë jam të nxenes të atje. Të rri vetën, veç me plakën e kam të shpia. Mas të thuj plakë, se mas nejtë të jo, për të për i rotin qatina, se... Po, juve, të kanë orë ndoj familjar? Mas jo se kom jashtë, krejtë të jimë. Edhe ma mirë, krejtë ofër. Krejtë ofër. Jura i një ditë mbarë, fjume dhe fejsat e fund vitit, për ndryshe Robi është ju përshëndit, se jemi live frekuensë me... Në Robin shumë. Qa kishtë thoru? Kërëgoni, thuj Robi të veç vazhdo që shtu. A i një krenar është me rovë? Krenar jem me ta. Krenar është e kem të komunës. Qëta jem që atje, mos s'ko. Përshëndet në shumë. Falimeshëm për juve, po si një ditë mbarë. Po vazhdojmë edhe pak me qëtëtar, edhe pja urojmë fesat e fundë. Ju falim dhejt, dhe na juve qashtu. Shumë falim dhejt. Rob? O, që farë energji e mirë, shoha. Qërë, miqë kësherë e klinën, e së të nëmbushën, e së të nëmbushën, e së të nëmbushën. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, ju? Për ndryshe, Rob, Arbeni është një prej familjarëve të mi. Përshëndet ma. Se të jetin që une kam familjarë edhe në klinë. A jo, a po? Si jeni? Mirë. Qësh po gali? Njërë në klinë? Qësh po jetë si jetë akë? Shumë mirë. E përshë që atmosfera festive këka këtë? Po që zdo fond vitët janë shë organizim. Përgjimtarët e di që kanë orë? Po, pa qëtë. Shumë mirë, shumë mirë. Ajde vazhdo, falim dhejre shumë. Ok, ajde. Përshëndetje, kalonim mirë. Shoha, për ndryshe sonte kome qenë... Po, dojnë me pak jashtë. Po, ok, ku dush, sa dush. Sonte do t'jem klin në fest kërshëndelave, si DJ, kena me bo muzikë, kena fest. Në klin është njëni prej lokaleve aty të sheshin në Tereza, kati dytë. Cilin vend kime qenë? Vesh pak, tash, dil jashtë The Pearl e ka emrin, The Pearl. Për balë te, atje kati dytë është lokali, po nuk besoj që ki nevoj me shku, përshka kësë është herët. Po e shohëm nalt. Ata gjama. Ja, s'pushkojmë ati, s'pushkojmë, po vazhdojmë edhe pak këto të sheshe. I love this. Të shohëm edhe pak qëtëtartë. Për ndryshe, qëtëtartë e klinës shumë t'hapën. Për shëndetje, jemi live frekuensë me Robin. Si jeni sa? Mirë, mirë. E një zhjume të sëpënim? Gjithë shkanë regullë. Je të shkumë punë? Jo, zakonisht, jo. Kemi ku, për të qarë... Kemi kafe në mëngjesë? Po. A për të pëlqen kjo atmosfera festive? Po, gjithka është në nivellin, për e armi është gjithka. A kështë e posë dëshirë me ndryshu diska? O, normal, ka shumë sene që duhet me ndryshu, shumë. Nuk o një, po ka shumë sene. Cila kishë me qenë dëshira jote për vitin 2022? Për vitin 2022, dëshira e më kohët për me punu diqka ma tepër, në infrastrukturë, në rrugë, rrima është në gjendjet mjerushme, katastrofë, për rrim, për eshe një dhe vetë, që shko redoktime, në shumë shatra s'ka fare rrim hiqë, të shira ju nuk o qaja ma e para, se për kërkesat për i bojmë, po së në të rritshme. Na për shpresojmë që kjo kërkese ju ja ka mu pletsu edhe për të rrujnë anë i ditë. Falënderit për juve, kalën e mirë, në të mirë. Përshëndetje, jemi lajmë frekuensë me Robin, si jene? Që e këmë a i vjetë, a kjo dilë më mija. Dëtë me në fundë. A po mdo këtë që së jetën? Ja. Ku jetën? Në Zvicër. Që sa kjo orë? Prom. Prom. Edhe, që shpo ka gjënë? Mi. Që shpë rritën shme? Mi, dhe që tash mi. Për këndë kishë morë mali ma shumë? Për gjyshën, vëlla. Për gjyshën. Sa ta gjyshën a kushtove? Mirë, mirë. Uzu se e në ardhë, po.
Tregam, a po të pëlqen kjo atmosfera anki? Mirë, mirë, kishë rrejtë, këtu farë drita, amon, struja për finalin shpesh? E që kjo po të pëngana? Shumë, shumë. Që e kishë thonë institucione e tona për? Mos minal, jeqë. Si dhe mos kërini ju këtu, a? Po dhe, a? A kërë me gjithë na i qikë këtu, a ju? Jo, këmë gjithë, vëna. Oh my god, qa! Nalmë, nalmë, nalmë atë. Shkumëra, bu. Ndo, më shoha. E pas ka kryt vetën. Ngoj Robin, masi të... Përshëndetje, zëtri. Hajde. Mirë me nxjesi juve, si jeni? Mirë, mirë. Me disponim? Kurva mirë. E jeni bashk? Që 37 vjetë. Që 37 vjetë bashk? Po, mu ka mërzit. Ja, ku? A e sigur? Ja, ma kur, së mërzit e kjo. Që shpo ka lën ishtë? Mirë, mirë, fëmë gjithë. Cili për nga në tjetërin? A, djetë kë. Në fundi pëngoj ma shumë. Jetani në klinë? Ja, në... Ku jetani? Jetoj në Gjermani, e prëmë... Që... Jemi të tisokut, këmonë së të tisë të këtë. Që sa keni orë? Prëmë. E dhe që shë pretën shpë? Prej, shpia, shpia thotë. Veç që kemë qëllë djerë, na jemi aktivizu, vishë mirë. Keni familjarë këtu? Po, po. Keni nonën prindë? Po, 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 unë e kam kajtë. E da ke shku me vizitu endë? Po, po, po. E da si eshën, si të prindë? Mirë, bukur, nona u gëzu shumë pa mos. Kështë marë mali. Au. E da sop ju pëlqen kjo atmosfera festive? Shumë bukur, shumë bukur. Mirë shumë. Cina kështë me cini dëshire juja për vitin 2020? Mu bo pak ma mirë kjo situatë për këtë rini, për këtë popullë. Kërësoria, që e mas mirë t'i. E një urem që a kishë në bo krejt shikuzve t'o? Uf! Atë dhe, jëtë shua gjithë... Jemi live frekuensë me Robin. Falim dhe, ju përshëndes, jëtë gjithë shumë. Ju përshëndes, kistafin e juaj, gëzohëm edhe urim e këto festat e fund vitit. Falim dhe, jëtë shumë, na pjo urojnë apo shime të kënshme në Kosovë, urim edhe juve festat e fund vitit. Falim dhe, me këllu shumë një, ha? Falim dhe, shumë. A u sa shumë pëmbojnë krenorësat, për të kalzoj drejtës, nuk pojmë... Se jënë kastë mirë, se jënë kastë fjoqka. Spo kalzona modest. E pove zotri unë të regon që nga për cilë. Nga knacen, qërë e dorë të mundin. E, shoa, shikona pisën e bicikletave, a bicikleta skena. E, ja këtë njësë su krej targat e veturav. Of course, që nga pisën aty, që nga... Që ma proper pisën. Po, këtë avancu, ko qa mirë. Po, ama bicikleta skena, se pisën e kena. Përshëndetje, zotri, në regull. Ju këmë ramë sysh. Zdo rrugis qytetit tim. Ramë sysh për pak. Pavle. Përshëndetje, zotri, jemi live frekuencë me Robin. Mësyshi, mësyshi. Mësyshe, da, mësyshe. Ja, ja. E, këto, shoha, t'lutëm, t'lutëm në lukëto. Përshëndetje, zëtri, jemi live në frekuencë me Robin. A? S'pom dhe gjën, a? Hajde pas një ditë mbarë. Shoha, këto, majtën tone, është një frizer i pari, fotot e i pari, t'lutë, na? Edhe për të thuj, po thët Robi, a ki atë kalin që qethën fëmija në to? Silvere. Po, në vitet e 90-ta e kemi pas atrakcion më ullë në atë kali edhe me u qithë. Po, te i pari. Foto. Mos i pyt, vish foto. Se, të shpizi kina. Përshëndetje, jena live në frekuensë me Robin edhe Robin e ka një pyqe për juve. A e keni enda atë kali në vogël që e keni vendosë të përmë? Po, më nuk ja hupim për Robin. Ku është? Tash nga ka dalin ku i shi. Ku i shi ka? Po. Që shpjehet? Ka hikë, se se kem bajt, mirë. Që shvjetë punë? Mirë, mirë, fëndi. Mërgim të artë ka në artë? Po, po. Që shvjetët? Mirë shumë, na i presi mirë, po shtetis mi pratë mirë. Se? Se, po bonë banesat, rrugës, parrymë të ashajte, po. Jo, i një mërgim të artë, apo? Jo. Prej ku ke orë? Oj, leta. Prej shvjetë të burë të regoj. Sa, uroja kryshtlingjet, kalonë të i dyti. Të regam sot një me qënë atmosfera festive që ësht. Ne gjallin gjithë shkajnë ta, në atmosferë. Ja, kryshlindjet, pjuroj fesat e fund vitet. Ju urime, ishalla i vitë që në vjerë me të mira. Kaljoshe. Vitë puna në borë, që e kalli në ropë për ndryshe. E, që në vitet e 90-ta, komplet, djemë të klinës jënë qethë në qethë kalli. E kemi pas si atrakcion. Kaljoshe të mirë. E kemi pas atrakcion. Shumë falim deret. Që me shkali në aknosh, me një kalli mu ullë mu qedhë, që kash? I robë që knaqëm këtë klinë. Zotë zgatë.
Shumë faleminderit, po vazhdojmë edhe pak me qytetarët. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit për juve. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe për zonjës, po po vazhdojmë pak edhe me qytetarët. Hey, sho. Ngom. Faleminderit shumë. Më një herë sa ti krysh lidhjet ik se të qesin rakit, ja u hupin topin ty dhe kameramanit. Me cilin je sot? Ja, me Atlantikun. Ikni se keni me meç aty dangerous notës. Nuk besoj. Çdo rrugë çu. Apo ti jemi besnik droga i ty Klin. Po na kanë prit mirë. Ja. Klina, pse ju? Okej, okay, shoha, a e shkusim se mos thojnë që vesh pse kënë kline e zgjati, a në fakt në kline folim mas shumë tit. Sigurisht, Rube, faleminderit ty, faleminderit gjithë shkusëve dhe dëgjusëve tonë, po besaj e më kënoët që dhe sëtë. Po kanë më kënoët sigurisht edhe ditëve më vazhdim. Ka që ka ki lidhje direkte nga Klina, unë ka le linje të këtinë studio dhe faleminderit të njështë. Qa, shoha, faleminderit shumë, shoha dhe Beatrisa, dy më të mirat e këti veni.